Interesimi i jashtëzakonshëm për koncertin e Dua Lipës në Wembley. Të gjithë biletat shiten për 5 minuta. Dua Lipa ka entuziasmuar fansat e saj duke shtuar një datë tjetër për turneun e saj në stadiumin Wembley, pasi biletat për datën e parë u shiten brenda 5 minutave. Këngëtarja e hitit One Kiss, 28 vjeçare, u lajmërua në Instagram të premten për të zbuluar lajmin emocional se 88 milion ndjekësit e saj në një video të sinqertë shkruar në Daily Mail. Duke filmuar vetën në shtratë sa po ishte zgjuar, këngëtarja tha: mirëmëngjes, drejt, sa po ishita gjitha biletat për stadiumin Wembley. Mendoj se nuk do të kthehem në shtratë, kjo është e bukur, jo djelma, nuk mund të besoj. Duhej ishte fillimisht e planifikuar të performonte vetëm një koncert në stadiumin Wembley në datën 20 qershor si pjesë e turneut të saj Radical Optimist. Por tani, për shkak të kërkesës fenomenale, ylli i muzikës pop do të qëndrojë në kryeqytetin anglez për një natë të dytë për të bërë një tjetër performancë. Në një video të postuar në Instagram, Dua tha e dëgjova se po kthehet në shtëpi evropiane. Kështu mendova se do kthehem edhe unë përsëri. Ua, kjo është thirrja më e mirë për të zgjuar.